parlament dhe ne e kemi këtë si rrezik. Dakor, Zoti Gjoni e ka ca kur thot, rreziku numër 1 për sigurinë kombëtare në Shqipëri është krimi dhe korrupsioni. E kemi pranuar vetëm në 2014 dhe kemi bërë shumë mirë që kemi pranuar në këtë dokument. Sepse e dim që ekziston. Rreziku kibernetik dhe ndërhyrjet e huaja është prioriteti 3 apo i 4 në këtë dokument dhe ka terminologji ka dhe mënyrën si adreson. Duam ti kërkojmë llogari këtyre institucioneve që nuk e kanë bërë punën. Me këtë rezolut, hajde o burra, të bëjmë një analizë, të bëjmë një proces, ti thrasim një nga një, të bëjmë një kalendar pune, të bëjmë dy raporter, ti thrasim në fund, bëjmë një raport, dhe hajde të ecim përpara. Çfarë do të rregullojmë kësaj? Këtë po ju them. Ne kemi nevojë, ne o zonja Kovelli, as nuk po bëj propagandë, më duroni se e kam të nevojshme t'ju them, edhe në funksion të arritjeve që ka ky vend, s'është vend antar i NATO-s, nuk është vend Dordolecki. Po ju them edhe herë tjetër, është vend antar i NATO-s ky. Patjetër. Edhe ju 2 vite keni bërë për televizor, nga Ministria e Mbrojtjes ku ishit në bulevard, atje te Shkolla e Bashkuar, s'është vend antar i NATO-s. Sepse kishte një infrastrukturë aty digjitale që e certifikon dikush tjetër. Dhe nuk mund diskutojmë një rezolut për sigurinë kibernetike, për dezinformacionin njërën tjetër pa pas konceptin e NATO-s. Nëse ju doni ta bëni, bëjeni. Nëse ju duken se po ju bezdis me këto gjëra që po ju them, bëjeni gjithë. Nëse ky është halli. Bëjeni. Por unë po ju them që ne na duhet një qasje kontare për këtë proces. Siç e ka qeveria shqiptare, siç e kanë gjitha qeveritë shqiptare. Me të metat e tyre, me defektet e tyre, me boshllëqjet e tyre dhe ne nuk mund dalim jashtë kësaj 3 dite. Faleminderit. Për procedurë do janë kryetarë. Sot Ishameti për procedurë fjala për ju. Faleminderit shumë. Me gjithë respektin për kolegët e nderuar, të gjithë, domethënë do t'ju lutesh atja kur seni njëri tjetrit dhe publikut leksionet në drejtën ndërkombëtare. Kemi një projekt rezolut paraqitur këtu. Ju kujtoj që ka gati 15 ditë që është paraqitur dhe është bërë e ditur, i është komunikuar gjithë deputetëve të Parlamentit Shqiptar, kështu që gjithë secili prej nesh në këtë komision të nderuar dhe në gjithë Parlamentin Shqiptar ka pasur gjithë kohën e nevojshme që ato sugjerime për të cilat fola në fjalën time, po që nuk i dëgjoi njëri. Jo, i dëgjoi me vëmendje. Unë personalisht po. E kishte të gjitha mundësitë secili prej nesh që të vinte me një propozim konkret dhe ne këtu në Komisionin e Politikës jashtme të zbatojmë procedura e votimit nga propozimi më i largët, e hedhim votim, a e pranojmë asë çdo ndërhyrje që është i mirëpritur secili prej nesh. Unë në gjithë ndërhyrjet e kolegëve të nderuar vetëm propozime konkrete nuk dëgjova në asnjë fjali apo paragraf të kësaj rezolute. Në këto kushte do t'ju lutesha shumë që ta përmbyllim këtë, t'jemi operativ, sepse kemi edhe gjëra të tjera, dhe t'kalojmë në votim. Faleminderit. Jo, nuk do t'ja jap fjalën. Atëre, kolegë të nderuar, jo, zoti Bushati, nuk do t'ja jap fjalën. Unë ndaj të njëjtin mendim me propozimin e fundit të zotit Shameti. Dhe personalisht si antar e këtij komisioni kam disa propozime që nuk kanë të bëjnë me thelbin, por me formën, mënyrën se si disa paragraf janë parashtruar dhe shkruar. Kështu që meqense ne jemi komision jo përgjegjës, por komision për dhënë mendimi, në fakt ndaj të njëjtin opinion me ministrin Bushati, mund të ishim në fakt komision përgjegjës për këtë gjë, por sot që flasim është fakt që jemi komision për dhënë mendimi. Mendoj që kemi mjaftueshmërisht kohë për të parashtruar të gjitha propozimet tona, të cilat do t'i shkojnë si mendim Komisionit të Sigurisë. Nga ana tjetër, sot i balla, mendoj që është e nevojshme edhe në detyrimin ton, jo vetëm moral, por dhe ligjor, që të gjitha ta antarët Komisionit Politikës jashtme që disponojnë certifikat të sigurie të nivelit caktuar dhe që mund të informohen për informacione dhe dokumentet klasifikuara, të mund të jenë pjesë e diskutimit në Komisionin e Sigurisë dhe padyshim që përveç propozimeve konkrete që mund t'i vinë rezolutës, të mund kërkojmë edhe dokumenta plotësues, qoftë nga qeveria, qoftë nga instancat agjensitë e informacioneve apo të sigurisë lidhur me çështjen për cilën folëm. Kështu që pa dashur të vë rregulla të reja loje mbi atë çka ne kemi
të shenjtë në këtë komision që është harmonia midis njëri tjetrit. Mendoj që ta hedhim rezolutën në parim, në diskutim, në miratim dhe ndërkohë asgjë, ju siguroj që asgjë nuk do të kalojë, qoftë mbledhja e komisionit sigurisë, qoftë rezoluta, pa reflektuar në shumicë të gjitha propozimet e drejta që erdhën nga. Në qoftë që keni propozim, në qoftë që e hedh në miratim. E hedh në votim. Ka probleme me votimin. Kush është normal? Kush është dakord me parim me rezolutën? Kundër? Abstenim? Miratohet. Ju lutem zoti Baba, të gjithë juftoj kolegëve, ju lutem. Juftoj kolegëve, zoti Gjona. Ju kam dëgjuar 3 herë. Probleme strukturore do t'i komentoni dhe do t'i bëni propozimet tuaja pranë